Me drejtojnë InfoChipit, Gati Shella jam studio, për shëndetje, mi se erdhe. Faleminderit, kënaqësi. E si është, Jona, njëri, ju e keni shprehur shqetësimin, nuk është një gjere. Prej vitesh. Prej vitesh. Edhe ndoshta i paraprim. Absolutisht. Se edhe kjo ka qenë rreziku që ne dakord po hym në këtë fazë, po kemi edhe këtë rrezik. Jo thjesht duke e konstatuar, por duke bërë dhe analizën, pra prognozën që do të arrim deri këtu dhe ne jemi 114.000 dosje me prirje për të rritur ky numër. Tani, a mund të themi që sikur po flisja dhe bëra prezantim, u duk sikur tash ka diçka konkrete. Ju keni qenë aty, perceptimi jon që tani e kanë marrë seriozisht për ta zgjidhë këtë? Apo realisht ka disa hapa konkret që mund ta reduktojnë dhe mund ta zgjidhin këtë lloj ngorçi që në fund ditës ka të bëjë me ne, ka të bëjë me qytetarët. Ngorçi është shumë serioz dhe ai rrezikon seriozisht jo vetëm integritetin, por të gjithë atë që në fakt pritet të jetë produkti final i reformës së drejtësi. Kjo reformë, si rregull, përpos po themi të gjithë argjinaturës së re që vendosi pra këtë arkitekturën e institucioneve të pavarura kështu me radhë, në finali mori një angazhim publik, e thënë thjesht, ajo synoi ndër të tjera të bëj eliminimin e plot të zvaritjeve në dyert e gjykatave. Në vitin 2016 ne kishim disa zvaritje dhe kjo që e një shtrat për të ndërtuar një pritshmëri për t'i eliminuar ato, por në vitin 2023-2024 që ne kemi mbritur tashmë, zvaritjet jo vetëm nuk janë eliminuar, por stoku i dosjeve me 114.000 çështje gjyqësore, që nuk kupton se cila minimalisht me nga dy palë, se ka dhe çështje gjyqësore që kanë dhe 3 dhe 4 palë kështu me radhë, ajo gati prek, si të thuash, çerekun, gjysmën në mos çerekun e popullsisë që ka një çështje të pazgjitur dhe e kërkon të zgjidhen në dyert e gjykatave. Pra, reforma në drejtësi, në kuptimin e problemeve të eliminuara dhe të krijuara, ka krijuar në këtë pikë që ne e shikojmë problemin më shumë se sa ka pasur probleme. Dje për herë të parë kemi një hap konkret të njohjes së këtij realiteti. Ne kemi qenë skeptik që ky realitet do të njihej, duke u bazuar në punën tonë, konferencat tona, ku vazhdimisht kemi kërkuar shpalljen e emergjencës kombëtare. Në datën 21 nëntor 2023, kur u bë konferenca e fundit e këtij niveli, përveç shpalljes së gjetjeve të studimit tonë lidhur me stokun, sidomos në gjykatat e apelit, ne kërkuam të shpallet emergjenca kombëtare. Dje, duke u konsideruar kjo situatë një çështje e një rëndësie kombëtare, ne mendoj se e kemi arritur të paktën kthimin e institucioneve pra vëmendjes tyre drejt njohjes së problemit. E dyta, çfarë parashikon strategjia dhe a mundet ajo si e tillë të adresojë çështjen dhe të reduktojë problemin? Ndoshta me pak vullnet të mirë edhe mund të arrim disa tregus pozitiv. Por strategjia nuk prek çështjen themelore, që për ne është shkaku pse kemi ngarkesa në gjykata. Dhe shkaku është mungesa e gjyqtarëve. Gjyqtarët janë larguar përmes procesit vettingut apo përmes dorëheqjeve, një pjesë sigurisht kanë dalë dhe në pension, nuk duhet ta neglizhojmë këtë fakt, dhe nga ana tjetër, prurjet shumë të vogla në sistem për shkak se shkolla e magjistraturës ka qenë gjithmonë pa koordinuar me organet gjyqësore në kuptimin që të validojnë në kohë largimet për të garantuar prurjet dhe nga ana tjetër në apel problemi është i dyfisht, pasi nuk mjafton të jesh magjistrat, duhet të kesh edhe 8 vite përvojë në sistem. 8 vite përvojë në sistem është e pamundur që një magjistrat që del nga bankat e shkollës të hyjë në gjykatë apelit, por nga ana tjetër, duke pezulluar dhe skemën e delegimit, prej më shumë se sa 2 vite tashmë, Këshilli Lartgjyqësor, ndoshta në një mënyrë të habitshme, nuk mund të them të pastudiuar, po të habitshme, e ka kompromentuar tashmë faktin e thjesht që në gjykatën apelit të jurisdiksionit përgjithshëm të ketë më shumë se sa 26 gjyqtar, duhet të jenë 78, pra ju kuptoni që punohet me rreth 1/3 e kapacitetit të dekretuar për të pasur ngarkesë gjyqësore. Dhe çështja e gjyqtarëve në përgjykatë është njësoj si çështja e gazetarëve në redaksi. Në qoftë se një redaksi ka 20 gazetar, me siguri lajmet nuk do të mungojnë, pra nuk do të na shkas lajmi. Në qoftë se ka vetëm 2 gazetar në një redaksi, sigurisht ata do bëjnë çmunden, por gjithsesi nuk mund t'ju pretendohet të bëjnë punën e 20 gazetarëve. Kjo është dhe historia e gjykatave, ka vetëm 26 gjyqtar. Ose në harrove dhe specifikën e dosjes dhe të lajmit pastaj. Përpos kësaj. Se janë ato dosjet me qindra faqe, nuk është se ai lajmi për kthyer lajm botë. Për shembull, një çështje që strategjia mundohet ta ngrej, me sa duket nuk ka arritur dot të marr konsentin e gjyqtarëve. Un kam dieni edhe në diskutime të parërendse që ndodhen pra kur u draftua procese dhe u kërkua gjyqtarëve të jepnin një mendim, ishte që nga 340 dosje mesatarisht që shqyrton në vit në gjykatën e apelit jurisdiksionit përgjithshëm një gjyqtar të merrte angazhim, pra të bënte sakrificën për vendin, për kombin e kështu me radhë, të rreth 540 dosjeve, që do të thotë që ai të punonte sa për dy,
Ndërkohë që ne e dim qysh tashmë që 340 dosje janë ato vetë 3 fish më shumë se standardi i gjithë pranuar europian sipas standardeve të CEPEJ-it dhe kujtoj këtu që CEPEJ-i i cili e ka asistuar edhe draftimin e kësaj strategjie, besoj që është i vedishëm dhe i qartë se cilat janë standardet. Ju thoni 2 dosje, 2 çështje në ditë paktën, po. Kujtë nuk e di. 2 çështje në ditë, po jo thjesht 2 çështje në ditë, nuk kupton që një gjyqtar. Viti shkret ka 365 ditë. Viti ka 365 ditë. Po e marr pushimet, ose po e marr. Duke hequr pushimet mund të vend 300 ditë. Në fakt ka 304 ditë efektive pune. Kjo pa festa, se kemi edhe festa zyrtare. Le ta rumbullakosim për një llogari të thjeshtë 300 ditë. Me që shkojmë tek 500, si mund të bëhet kjo se pastaj dalim tek cilësia e sikur këta të bënin një çështje në ditë, që nuk kupton 300 çështje në vit. Sot bëjnë 340 plus minus, pra dikush ka 300 tregusit, pra mesatarën e evadimit të çështjeve dikush e ka 350. Le ta rumbullakosim 300. Do të thotë që gjyqtari ty në mëngjes të tharas palët, të krijoj situash njohjen me aktet gjyqësore, të prodhoj bindjen e vetë brëndshme, dhe nga ky moment procedura, të shpall... Procedura, studim dosje... Pra, supozohet që gjithë kjo të ndodhë në 8 orë të vetme, pra palët të vina i ti dëgjoj të situash të bindet, fashikulli si shuve thatë mund të ketë edhe 100 fletë, po këtë duhet i lezoj 100 fletë, pra të bimi logarik shu hipotetike, dhe në finalet të japë vendimin, dhe po atë ditë, a i të ullet bidhar sëtimin e vendimit, që shpesher dhe a i është me 15 faqe, 20 faqe, dhe kjo kritikojmë her pas here. Pra, një çështje në ditë do të ishte e pamundur. Dhe me një çështje në ditë, me po marrim gjykatën e apelit juridiksionit të përgjithshëm, sa aty është kriza më e thellë. Po, se nuk i ndam këto 114.000 dosje, ndoshta do të ishte mirë që t'i ndam. Në fakt ato janë lëvizin kështu, ja un po ja bëj një llogari të thjeshtë. Gjykata e apelit juridiksionit të përgjithshëm ka rreth 38.000, unë mendoj që ka shkuar 39.000 dosje stok nga 21 nëntori i vitit kaluar. Pra, mund të jenë 39.000 dosje stok. Gjykata e apelit administrativ ka 32 deri në 33.000 dosje stok. Në gjykatën e lartë duhet jenë diku rreth 25.000 plus, 25.500, është një shifër dinamike që lëviz ndoshta teksa ne komunikojmë, që vajtën parafërsisht le të themi 40 edhe 30, 70 edhe 25, 95.000 dosje vajtën vetëm me 3 gjykata që ne morëm në konsiderat. Nuk duhet të harrojmë që stoku i dosjeve vazhdon të rritet progresivisht në gjykatat e shkallës së parë, në mënyrë të veçantë në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë, pa folur edhe për gjykatat administrative të rrethëve që janë vetëm 2 tashmë, por dhe gjykatat e tjera. Thënë të gjitha këto, ne jemi në një stok të përllogaritur zyrtarisht në rangun e 114.000 dosjeve, ku pjesën kryesore, rreth 95.000 të tyre, e gjejmë vetëm në 3 gjykata, siç u thash, 2 gjykata apeli që kemi dhe gjykatën e lartë. Kjo e fundit ka tregues të përmirësuar, për hirë së vërtetës. Diku për shkak të ekonomisë gjyqësore, diku për shkak të menaxhimit, diku për shkak të, po themi, vlerësimeve juridiko-formale dhe rikthimeve në sistem, pra nuk i kanë mbajtur për shkak të kompetencës lëndore apo kanë ndryshuar kompetencën lëndore për disa çështje me natyrë administrative dhe është bërë reduktimi i stokut. Por situata është problematike. Nga ana tjetër, është e pamundur që, si thua, vetëm me mirë menaxhim, kjo situatë të reduktohet, sepse ne e dim që kjo situatë është prodhuar si pasoj e mungesës e gjyqtarve. Sot në sistem ne kemi vetëm 20% të trupës gjyqësore që punon. 60% mungojnë. Sa i takon apeleve, kjo 60% mund të regulohet, si treguz dhe strategia bën një parashikim diku nga viti 2027-2028, ku mund të jetë rreth 60 gjyqtar, pra akoma jo 78, që do të thotë që ne duhet të presim, duhet të presim shumë. Njerëz që për fat keq humbin jetën së pa marr pensionin, nuk po e banalizoj, po kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është faktuar tashmë. Se tani kemi disa raste ku avokatët këtu e kanë denoncuar që në pritje të një date të një vendimi kanë ndruar jetë personat dhe nuk e kanë gëzuar punën ndër vite të tyre, një të drejtë që e ka kushdo dhe s'mund t'ja mohosh. Disa vite më parë çështjet për ekuivalentim të pensionit apo për pensionet e ushtarakëve, sepse ligjet e këtyre lloj pra për pensionet kanë marrë ndryshime të herpasershme dhe si thua lëviz mbi një vit ndryshon një indeks edhe përgjithsisht këta përplasen në gjykatë. Deri disa vite më parë këto përfaqësonin 60% të totalit të rekurseve në gjykatën e lartë. Dhe gjykata e lartë në atë kohë ka qenë me treguesit shumë të përkeqësuar të pritjes, pra të kohës gjyqësore, të kohës së pritjes gjyqësore. Dhe rrjedhimisht shumë pensionistë edhe për shkak të vetë rrethanës mos e shtyrë nuk kanë mundur dot të gëzojnë pensionin, se s'kan gëzuar dot një vendim definitiv. Si përqindje edhe si fakt që realisht duket si një komplot realisht, pra duket sikur po themi të gjithë ata që kanë në dorë të bëjnë diçka marrin një vendim të arsyeshëm, pra janë koshent kur thonë më mirë let mos i marrin ato para edhe pse të vdesin, sesa ti marrin në gjallje, ti gëzojnë, pra ti bëhet një drejtësi sociale në një kuptim.
dhe duke sikur kurse e një qindar ka këte për t'ja dhenë një dore tjetër. Sigurisht kjo është një teori konspirative, por analizojmë dhe kështu. Duke parë që s'ka reagim, shikoni sa e rëndësishme, di gjyqtarët dhe në alarmin, por nga ana tjetër... Është alarm apo revolt? Si do t'a lezojmë? Të dyja bashkë. Alarm e kombinuar me revolt. Është prag revolte në gjyqësor. Di u kërkua në sesionin e dytë, ku mediat nuk ishin ndoshta fort pranishme që gjyqtarët të aktivizojnë mekanizmat e grevës. U kërkua 3 ditë grevë, nuk u pranua se... Po, sepse jo vetëm ata që marrin shërbimin e gjyqësorit janë komprometuar në këtë pikë, por kjo kuptuat është më qartë që dhe ata që duhet ta shërbejnë drejtësinë, pra komuniteti gjyqtarëve dhe i menaxherëve të gjykatave, duke e pasur mbi supet e tyre këtë ngarkesë dosjesh apo presion publik mediatik nëse doni, përfshit e strategjinë e cila jo ngarkon presion më të madh. Ju ka ardhur në majtë hundës, e thënë Shqip, dhe kanë kërkuar që zgjidhje të kërkohen tashmë jo brenda lëkurës së tyre, pra jo t'ju kërkohen nga 300, 500 apo nga 900, ju duhet ta dini që në shkallë të parë në gjykatën e Tiranës, mesatarja e shërtimit gjyqësor është 900 dosje për gjyqtar. Dhe kjo është një shifër absolutisht rekord, por nga ana tjetër ajo përfaqëson rekord të zi në kuptimin që asnjë homolog gjyqtar në vendet europiane nuk ka këto ngarkesa si në Shqipëri. Pra do të thotë që ne i kërkojmë rekordmenëve që janë gjyqtarët që mbajnë këtë ngarkesë kaq të madhe dhe këtë presion kaq të madh, gjithashtu të bëjnë një hap për para, apo një sakrifis më shumë, pra nga kërcim se gjati të bëhen tashmë dhe Sergej Bubkat e rinjë të olimpiadave gjysore, me qenëse u përdorën këto termat, dje jo maratona, jo gara olimpike, e kështu me radhë për të vendosur rekordet të reja të kësaj natyre. Në fakt, ne kemi vetëm një zgjidhje për të menduar dhe vetëm një zgjidhje për të dhënë. Të kthejmë gjyqtarët në gjykatat tona, të bëjmë koordinim institucional dhe leti themi atyre të vettingut që të mbajnë dorën, sepse teksa ata ecin me normën e tyre konstitucionale, këtë shkollë magjistraturës po detyrohet modifikohet deri dhe testet për të marrë 40 gjyqtar më shumë apo 40 student më shumë kandidat për gjyqtar, ka që rëndër situata, pra po shkojmë nga shiu në breshën në çdo kuptim. Dhe edhe tek cilësia, mos e ha. Dhe cilësia as nuk diskutohet, por nëse më lejoni të ndalem pak përsëri tek pjesa e cilësisë dhe që prek dhe strategjinë, për shembull, një nga masat e kërkuara përmes së strategjisë është dhe suprimimi, pra heqja e të drejtës për ankim për një kategori të caktuar çështjesh. Që do të thotë, pala mund të drejtohet vetëm në shkallë të parë, sidomos në gjykimin administrativ, dhe pas marrjes vendimit në shkallë të parë, e drejta për ankim është e kompromentuar, pra nuk mund të ankimoj, të dërgoj çështje në apel. Po është normale kjo tani? Kjo nuk është normale sa i takon parimeve, doktrinës, kushtetutës dhe Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut. Ndoshta gjyqtarët teksa e argumentojnë ajo bën deri diku sens, pasi në një farë kuptimi çështjet që mblidhen nga basenet më të ulta vënë dhe grumbullohen në një rezervuar shumë të madh, që dhe ajo në vetvete është një krizë edhe duhet adresuar, por duket sikur për mendimin tim është më e lehtë të gjenden 10 gjyqtar administrativ më shumë për gjykatën e apelit administrativ. Dekord, është apo me çfarë standarde? Se kështu s'ka standard, dëgjor nuk ka. Po si tani, ai hoqi vettingu, ç'a do bëjmë tani? Si do zgjidhet? Po dhe vettingu. Se vettingu ne quajtëm të shenjtë dhe largoi të gjithë ata të tmerrshmit, të korruptuarit, të lidhur me botën e krimit, nuk justifikonin pasurinë, nuk shkuan asnjëherë te pasuria se gjeni në shkallë. Antoneta Sevdari. Po mirë, po ja ishte një rast. Ja, janë 20 të tjerë. Ja, 20 20 të tjerë, ndoshta edhe më shumë, po di që shumë magistrat kanë ankimuar çështjen e ose do vendimin e KPA-s e kanë ankimuar në Strasburg dhe këto mund na kthehen në mënyrë të bujshme, sikurse ajo vetë, sepse tashmë çështja është pothuajse e gjykuar, nëse bëhet fjala vjen për parimin e lishmërisë trupës gjykuese, sepse në KPA ka pasur në trupën gjykuese gjyqtar, pra të rangut kushtetus, me të meta, me cene. Po, kanë dalë publike këto. Dhe disa janë dënuar me vendim të formës prerë se kanë gënyer në procesin e aplikimit, pra kanë gënyer kuvendit. Dhe me analogjinë, nëse kjo ka qenë njëri, ose shkak i mjaftueshëm për të rikthyer një prokurorë në detyrë, besoj që të gjithë ata që kanë qenë në të njëjtën linjë të treshës së gjykimit, me të njëjtin arsyetim dhe me rregull treshi, pra me vërtetim me analogji. Po, është e vetmi rast është duket, Sevdari, apo kemi edhe një rast? Është i vetmi rast, por nuk duhet harrojmë ky që rasti i parë, i cili konsumoi edhe ankimin në gjykatën e Strasburgut. Kështu që të tjerë janë më pas. Po, dhe në pak intervista kemi zhvilluar janë një pjesë mirë e gjyqtarëve,
të cilat e kanë çuar, kanë përgatitur dozën ose kanë pajtuar avokat, po edhe kanë nga ata që e kanë bërë në mënyrë individuale se i njohin procedurat, se në këtë veting pati nga ata që gjyqtar janë dhe prokuror, kështu që nuk duhet të jetë nuk duhet të mbet përndimin e një avokati. Po dim që realisht po prap ka një lloj skepticizmi, unë s'po i them emrat, sepse edhe ju i dini besoj, po ka një lloj skepticizmi, duke sigur janë të lodhur dhe ata me këtë betejë nuk e di nëse rasti se vdari mund të ndryshojë diçka të kthej faqen. Tani, rasti se vdari për parantez, para se të kthehemi sërish te strategjia ndoshta, implikon dy momente. E para, që organet e vettingut kanë qenë dhe ato me tmeta, pra jo vetëm gjyqtar dhe prokuror që nuk i kanë kaluar dot këto dy pengesa, njëra administrative, tjetra gjyqësore, kanë pasur probleme të tyre, por vetë vettingu ka pasur probleme. Këtë ne tashmë e kemi të faktuar me vendim gjyqësor të gjykatës më të lartë, sikurse është gjeje D1 dhe që zonja Sevdari ka marrë tashmë, ka fituar të drejtën e saj aty. E dyta, kthimin e detyrës zonjës Sevdari ka ngarkuar taksa pagusit shqiptar me 25.000 euro plus, sepse ju la, pra u njof si thua dëmi i shkaktuar ndaj saj, rrjedhimisht fajësia e shtetit shqiptar, sa jo paditi shtetin shqiptar në Strasburg dhe do duhet që pavarësisht se dëmin e kanë bërë të zgjedhurit ose më saktë të caktuarit në organet e vettingut, 25.000 euro ti paguajnë taksa pagusit. E drejt do të ishte, përfitoj nga rasti ta theksoj si apel, që një pjesë të 25.000 eurove dëm të shkaktuar shtetit shqiptar ta paguanin nga rrogat e tyre shumë të larta, vetë gjyqtarët e KPAS, janë gjyqtar kushtetus, dhe gjithashtu ta paguanin. Jo, ndoshta vetëm ata, sepse kujtoj këtu në rastin e zonjës Sevdari, KPK e la atë në detyrë dhe ishte komisioneri publik që ankimoi vendimin e KPK-s dhe në Mosgaboj ka qenë KPA e cila, si thua, rëzoi vendimin e shkallës së parë, ta quajmë, pra të komisionit të përkohshëm verifikimit dhe e hoqi atë nga detyra. Që do të thotë që 25.000 euro si rregull dëm të shkaktuar nuk mund ta paguajnë. Flas në princip të paktën, ata që s'kan lidhje fare me këtë dëm, pra që jemi ne të gjithë që paguajmë taksat tona në shtetë. Edhe që presim për një datë gjyqësore, ndër tjera, për të na... Ndërko, sa i takon çështjeve që kanë të bëjnë me vonesat gjyqësore, situata është kritike dhe pse mendoj unë që ka ardhur kjo strategji. Kjo strategji ka nisur të punohet fiks në nëntor të vitit kaluar, unë në fakt shpallëm jo thjesht situatën e stokut, vonesave dhe trupës gjyqësore pa mjaftushme, po për herë të parë, teksa analizuam të dhënat tona, dolëm në përfundimin që në Shqipëri po shkelen në mënyrë masive të drejtat e njeriut. Shteti shqiptar, ose më saktë reforma në drejtësi në vitin 2017, modifikoi kodet e procedurës dhe vendosi aty afate prekluzive, pra afate të shprehura lidhur me atë se çfarë quhet një gjykim brenda një afati të arsyeshëm. Dhe në këtë kuptim, në rastin e gjykimeve civile, duhet të jetë me patjetër i shqyrtuar brenda 2 vitesh në shkallë të parë, në shkallë të dytë dhe në shkallë të tretë, që të konsiderohet që është brenda afatit të gjykimit arsyeshëm. Sa i takon gjykimit penal, ka një diferencim, 2 vite në shkallë të parë, 1 vit për kundravajtjet penale, 1 vit në apel për krimet dhe 6 muaj për kundravajtjet penale, pra kjo është koha e gjykimit arsyeshëm. Dhe mandej ka edhe sigurisht çështje administrative që bien më së shumti në regjimin e çështjeve civile. Dhe çfarë ndodh? Ne vumë re që në gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm, teksa të gjitha gjykatat u bën bashkë në një të vetme në 6-mujorin e parë të funksionimit të saj, 78% e totalit të çështjeve civile të themelit të shqyrtuara dolën jashtë afatit gjykimit arsyeshëm. Kjo është një katastrofë në kuptimin më të plotë kësaj fjale, pasi ne ose më saktë gjykatat që duhet të mbrojnë ligjin dhe konventat pra në zbatimin e tyre, bëhen promotore të shkeljes së ligjit procedural dhe të konventës europiane të drejtave të njeriut, në një 6 konkretisht sa i takon afatit gjykimit arsyeshëm. Pra, nuk kemi thjesht në një gjyqësor me vonesa, por kemi një gjyqësor i cili shkel të drejtat e njeriut për një proces të drejt brënda një afatit arsyeshëm. Ky është alarmi madh. Ky është alarmi kuq dhe vije kuqe. Dhe Shqipëria ka ombur në më se një rast në Strasburg mbi këtë çështje të thjeshtë. Pra, nuk vendoset, si të thuash, themeli ose merita e çështjes në shqyrtim, por vetëm afatet e gjykimit të saj dhe rasti Bara Kola kundër Shqipërisë se dënoi shtetin shqiptar me 5.900 euro, por llogaritën sikur 20.000 veta, pra jo 70.000, po 20.000 veta, të vedhe të kërkojnë të drejtë në Strasburg.
Vetëm shumëzim për 5.000 euro, aty vendi kuret... Ju përmëndët Strasburgu, përmëndët edhe këtë që kur kanë dalë kamera, dje revolt diri në kërkesën për 3 ditë greve urije. Po, fillimisht u përdo... Që ta vjojë dhe të kuptoj dhe unë ditë shka. Për balë kësaj situate, ku është qëndrimi, cili është praj qëndrimi i qeverisë, kur në patëm pikërisht të lojë reagime në panelin e këllëgjës? E kemi të qartë sot? Për shumë e drejtë, në qofë se ne për herë të parë shikojmë një iritim në përmasë revolte të trupës gjysore, për fatkeq, nuk shikojmë që shqetësimi të artikulohet nga përfaqësuesit e zgjedhur në kuvend, sikur edhe për një, jo për një elektor të tyre, jo për një zgjedhës të zonës të tyre elektorale, apo për disa zgjedhës të zonës të tyre elektorale, por sikur për vetë hallin e tyre familjar, se këta nuk janë njeri pa njeri, kanë dhe këta motra, vlezër, kunetër, të cilët në një mënyrë apo në një tjetër përplasen me gjykatat, ore sikur të dalë një prej tyre dhe të thotë që na është krijuar shqetësim me vonesat gjysore, dhe duhet të rishikojmë ligjet e reformës së drejtësi për t'i dalë të keqes për para. Të heshtur, të gjithë të heshtur. Por nga ana tjetër, unë shpresoj që, si do qoftë, duke ndjekur diskutimet e djeshme, Ministria e Drejtësisë ka marrë një angazhim për të shpën në kuvënd ndryshimin e 4 ligjeve. Edhe pse mua do më pëlqente që mos ta merrte këtë angazhim, ose ta merrte me rezerva se çan këto 4 ligje. Këto 4 ligje synohet të ndryshohen vetëm e vetëm për të kompromentuar të drejtën e ankimit. Se si do mundet kuvendi të ka përcej kushtetutën, ligjet procedurale, dhe nëse doni dhe Konventën Europiane e Drejtave të Njeriut në 13, që dhe ai përcakton garantimin e drejtës për ankim në vendet që e ka njohur këtë konvent dhe e kanë pranuar atë në regjimin e brendshëm juridik, unë mendoj që do të jetë një malore pothuajse e pamundur, sepse gjë e parë që mund të ndodhë do të jetë atakimi në gjykatë kushtetuese i këtyre ndryshimeve, ndoshta nuk do të votohen ato nga po themi, pjesa e pakicës në kuvend, për shkak se ata mund të arsyetojnë shumë thjesht që e drejta për ankim është një drejt kushtetuese, dhe janë, si thua, ushtrojnë mandatin e përfaqësuesit duke u betuar që do mbrojnë kushtetutën dhe duke e shkelur atë, por nga ana tjetër kemi Presidentin e Republikës që mund mos e dekretoj, kemi dhe gjykatën kushtetuese që herët avon do duhet të shprehet mbi këtë çështje. Pra, duke zgjedhur rrugën më të lehtë, ndoshta më të shkurtër, këtë mund ta lëmë sërish në mes të rrugës pas zgjidhje, ndërkohë që rruga e duhur, nuk po them e gjatë apo me shkurtër, është rruga e gjetjes së gjyqtarëve me patjetër, sepse ata larguam pa na u prodhua kriza, le t'i sjellim të shmangim krizën. Po, ky është propozimi, ndërkohë ne nuk e shohim që të ketë diçka konkrete ose të presim se si do veprojë Strasburgu, gjithsa kohë do na marrë Ministri i Drejtësisë thotë, heqim drejtën e ankimimit, thoni ju. Sepse kjo strategji ka kërkuar. Një nga pikat, po 4 pika tatë apo 3? Janë 4 pika kryesisht. Pra, një është heqja e drejtës ankimit për një seri çështje, sidomos ato që shkojnë në gjykimin administrativ. Zoti Dvorani, në fakt që ju po ilustroni me imazhe, prapa i referoi këto, po themi, 4-5 pika të strategjisë. E dyta është dyfishimi i ndihmësave ligjor, që nën kupton çdo gjyqtar në apel të ketë jo një, po dy ndihmësa ligjor. Kjo është, besoj, një rekomandim i ndershëm dhe një rekomandim që, si thua, e qas problemin si çdohet, por ha diskutime edhe problemi që ndron që s'ka ndihmësa ligjore, se tek ta e prodhon shkolla magistraturës. Po mirë edhe kjo, po dha diskutim tek cilësia. Tjetra pastaj? Tjetra është një lloj inventarizimi i dosjeve që nën kupton grupimin e tyre sipas objektit dhe një lloj liberalizimi të po themi vendimarrjes së brendshme të gjykatës për të larguar nga radha e detyrueshme, sepse për të dalë nga radha, për të nxjerrë nga stoku një çështje sipër, duhet që më parë pala të bëjë një kërkesë me shkrim në gjykatë, të parashtrojë arsyet, që dhe kjo në fakt i bëhet. Po, që ne themi bëhet një datë. Ju lutem sepse ky është problemi, shqetësimi dhe në të kundërt, pra drejtësia do të humbiste kuptimin nëse bëhesh pas kaq vitesh. Kjo kërkohet të liberalizohet dhe të jepet më shumë dorë gjykatave për të punuar dhe sigurisht kërkohet që të avancohet agenda e informatizimit gjykatës me synimin për të krijuar një menaxhim gjyqësor më të mirë. Këto janë pak a shumë 4 komponente që synon strategjia. Nga ana tjetër, ajo që gjyqtarët ngritën me të drejtë si shqetësim ishte pikërisht fakti që nuk është problemi se ne punojmë në regjistra dhe nuk punojmë në kompjutera. Problemi është se ne nuk kemi as burime njerëzore dhe as infrastrukturë. Që nuk kupton, nëse sot në gjykatat e apelit kërkon të futesh ta bësh nga 26, 50 gjyqtar, këta nuk do kenë ku të futen 24 gjyqtar. Pra nuk kanë zyra, nuk kanë salla. Tani, është shumë komplekse, po. Meqense ishin
përfaqësuesit e qeverisë, ata që e gatuan, ligjvënës, ata që kemi zgjedhur ne dje në këtë tryezë, po si reaguan kur ishin përballë atyre që tashmë janë në vështirësi, që janë gjyqtarët, që po i ofrojmë lloj-lloj zgjidhjesh, por jo numër dhe jo ulje kapaciteti si kurse do duhet. Si, se çfarë u pa, po ne nuk i pam gjitha, edhe këto të grevës për shembull. Unë kuptova provimin e dy qëndrimeve dje. Qëndrimi i parë ishte linja e sheqerit, në qovë se mund të e quaj, pra po e për metafor sheqeri dhe kripa. Sheqeri ishte që ne jemi mirë, por duhet të bëhemi dhe më mirë, dhe ndoshta kërkohet një sakrificë më shumë, edhe një përpjekje më shumë në maratonën e gjatë të reformës së drejtësi, ndërsa linja, jo e kripës, e thartë, po e quajmë kështu, që ishin në gjyqtarët që e kuptojnë çdo ditë se ku pikon çatia dhe ku është problemi, ishin jo për sakrificën e radhës, po për herë të parë për të ngritur zërin, për të bërë një revolt dhe për të avancuar në këtë mënyrë tashmë, sepse u kuptua qartë që ky parimi vetë përmbajtjes ata nuk po i ndihmon shumë. Pra duke mos folur, klasa politike në fakt që të flasësh edhe pa... Ishtë më komode, pa. Po jo se janë dy entitete krejtë kundërta, pra të klasa politike apo të politikanët, edhe kur s'ka çështje ata flasin dhe e prodhojnë problemin. Te gjyqtarë ndodhet kundërta. Edhe kur ka problem, atyre ju ndalohet me kod deontologjik, pra me kodin e tyre të etikës, të flasin mbi çështjet që kanë shqyrtim apo mbi probleme sistemike. Dhe për politikanët, nëse gjëja nuk flitet, do të thotë që s'ka problem. Kështu që këtu ka një përmas të komunikimit munguar dhe një defekt në komunikimin mes të dyja palëve, por ky defekt komunikimi, që unë besoj që dje filloi të marrë një zgjidhje, do ta konsideroja që ka qenë më herët edhe në ndërveprimin midis trupës gjyqësore dhe vetë KLG-s, sepse këto nuk janë e njëjta gjë. Trupa gjyqësore bën menaxhimin e drejtësisë, KLG-ja bën menaxhimin e gjyqësorit, pra në kuptimin më administrativ të fjalës dhe sigurisht bën prurje, ndërsimin e karrierës të sistem, por nuk administron drejtësi. Pra KLG-ja nuk administron drejtësinë procesin gjyqësor. Kështu që këto të dy entitetet duhet më parë të komunikojnë me njëri tjetrin. Unë vura re një ngërç fillimisht dhe mandej edhe një ardhje në një emërues të përbashkët, sepse nuk kam si ta shpjegoj ndryshe dhe ftesën e sinqertë që mu duk të paktën nga ana e kryetares në detyrë, zonja Llagami, që i bëri më pas trupës gjyqësore kryetarëve të pranishëm të gjykatave në këtë takim, që në datën 24 kur bëhet dhe raportimi vjetor në kuvend nga ana e KLG-s për këto probleme, të mos shkojë këtë herë ajo e vetme, por të gjithë të jenë bashkë me atë dhe t'ia thonë në sy përfaqësuesve të kuvendit problemet që ata përballin. Pra, janë vënë përballë njëri tjetrit. Si komunikim, ky komunikim duhet mës. Ky komunikim duhet mës. Pra, tashmë po tregojnë forcën. Dhe nuk po them pa të forcën që ne e përdorim kështu në mënyrë, por po tregojnë realitetin dhe dinjitetin në fund ditës, sepse kjo është çështje dinjiteti. Ka një metaforë që më vjen në mendje teksa flasim dhe komunikojmë. Është njësoj, pra ne nuk e përdorim, por është me rënj anglezëm duket apo amerikane, e kam pasur diku në një komunikim që lopën tek sa e mjel dhe ajo s'ka më çfarë t'i jap, ajo do të godas me shqelm. Pra kjo është një, si thua, rezultat i njohur. Dhe më duket se me kohën që ka ardhur dhe me këtë strategji që ka kërkuar të mjel më shumë akoma resurse nga trupa gjyqësore dhe ashtu e shkatruar e pakët, ka ardhur një shkelm që unë e vura re dje. Po, nuk janë populli, ata janë disa njerëz që realisht e kanë më të lehtë se sa qytetarët, mendoj unë, por ato se çfarë përfaqësojnë, i tregojnë vendin politikës. Po e them dhe unë një argument edhe pse kështu do duhet të ishte. Realisht. Tani, në fund janë në limitet e kohës, po do doja që të prek pak edhe një çështje që është debat, është diskutim, mënyra se si dhe pse e rion Veliaj, edhe pse nuk është ligjore, thuhet një zëri, atë të Taracës do të pyes. Ajo ishte e abitshme dhe në qovë se më kërkon një opinion të natyres ligjore, ligjore, e pa bazuar në ligj, e pa bazuar në ligj, sepse legjislacioni shqiptar vjon akoma të qëndroj për momentin besnik vlerave dominuese në shoqëri, pra lejon vetëm martesën midis burit dhe gruas dhe rrjedhimisht ai ka qenë një veprim ekstra ligjor, ekstra ligjor dhe për mendimin tim i dënueshëm, ajo që bën përshtypje, se besoj njerëz të tjerë më kompetent në këtë fushë, sidomos përfaqësues të besimeve, kanë folur dhe e kanë shtjelluar shumë mirë argumentin. Edhe komiteti ndërfetar, sigurisht, po janë sigurisht gjithë bashkë. Po dhe besoj që le ta themi se ne të paktën i themi që unë mendoj që kjo situatë që ka ndodhur atje ka fyer pikë pari ndoshta shumicën ndërmuese të votuesve të kryetarit të bashkisë
Pra, votuesi socialistë nuk janë votues liberal. Se këtu ngatrohen gjërat, por Shqipëria është realiteti përmbysur. Votuesi socialistë, dhe këto unë gjej nga rasti ta theksoj, janë ndoshta më konservator se sa votuesit e djathtë. Janë më konservator në kuptimin që, si të thuash, ndryshe nga lëvizja liberale, e cila kërkon të përthyej apo të thyej këto, si thuash, matricat shtetërore, socialistët shqiptar, për shkak të traditës tyre, në fakt, esin dhe vënë më përpara normën që kuadraton shtetin, apo ligjin, së sa interesën e tyre vetjak. Pra, nëse do të kishte një etalon, apo një kriter, më shumë konservator ju do të gjeni në partinë socialiste votus, se sa në partinë demokratike. Por, kjo që ndodhë, Po ma silë si autogol tani, politik. Po, është autogol edhe për një arsye tjetër. Autogol politik e Rion Veliajt, për votuesit. Absolutisht e turpshme. Unë shikoj këto pamje, është... Se nuk kanë të drejtë, dynjaja të zgjedhin me këtë dashurojnë dhe me këtë martohen, pëse është e turpshme? Le të zgjedhin aty ku ju lejohet, për momentin në Republikën e Shqipërisë, kjo... Jo, është e turpshme që shkelet ligja, apo është e turpshme se këto dashurojnë edhe martohen, tani? Ata të bëjnë që të duan dhe le të bëjnë çdo gjë me veten e tyre, por kjo nuk mund të paketohet si një produkt i politikës publike dhe të hidhet në domenin publik për konsum. Në domenin publik e theksova këtë, pra ajo le të jetë pjesë e domenit privat të atyre që ashtu e shikojnë botën, dhe kjo nuk përkon me mënyrën se si shumica shikon botën, se si, po themi, natyra ka përcaktuar përmes ligjësive të saj, se si ne të krijuarit për saj shikojnë botën. E kuptova këtë që e kundër totalisht. Pra nuk është... E kuptova, dhe lezohesht shumë, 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 Po, duhet, po, barështë të kryesë për diçkali, se po njësë të është edhe proteste në bashkje. Nuk arrit të kuptoj, pse kur në fakt bashkje Tiranës me skandalet ku është e përfshirë, duhet të adoptoj dhe të përqafoj parimin e reduktimit të dëmit, ajo hedhë një, po themi, skandal të ri në domenin publik, se i tjilë është perceptuar kjo qështje. Pra, a i strategjist që ja ka konsultuar, pra me dhe me këtë mbasi vëmëndje, ka bërë një gafë. Dhe sigurisht autoriteti që e ka pranuar ka bërë dhe ai një gavendimarrëse, sepse është rivendosur për keq në qendër të debateve publike. Po kjo është për anën politike të Veliajt, dhe ma shqikoj shumë mirë. Po tani, se dëgjova dhe diçka që më gatsmon, a mund të shkojnë të i trokasin derë bashkë për shkeljet ligjit për këtë që ka bërë Veliaj, institucionet e drejtësisë? Absolutisht po, absolutisht po. Unë jam i bindur që nëse një çift të dashuruarish do të donin të shkonin dhe të bënin vazhdimisht, sepse në shumicë dërmuese në 99.99% të rasteve, a ju shikojmë në për ceremonit të tila është një burë dhe një grua. E në qofë se këta do të donin të vinim i bazën e këti precedenti dhe t'i kërkonin kohën kryetarit tonë të bashkisë që t'ju bënde celebrimi në Taracë, a i do të bënde vetëm celebrime dhe asë një pun tjetër. Kështu që këto janë shëmbujt të cilët duhet të arkivojnë për të haruar dhe të mos përsëritën. Shkeli ligjin? A mund të hetohet? Mund të nash për këtë? Nuk është çështja të hetohet, se do më dhenë, këtu fillon një diskutim i ri pasaj, por në më tepër se sa shkeli ligji është një munges autorizimi nga ligji. Pra, ligji dhe këta betohen bi kushtetut që do të zbatojnë ligjin në Republikën e Shqipërisë, lejon vetëm martesën midis burit dhe gruas. Ky është ligji, duam, nuk duam ne. Pjesën tjetër që është ekstra ligjore, le të administrojnë jo në domenin publik apo administrativ, po në domenin privat, dhe askush nuk ka për t'i thënë gjysmë fjale. Kuptova. Jo, unë të falenderoj që gjithë kohën, ishe me ne sot, për çështjen kryesore, që për mua ka të bëjë pikërisht me sistemin e drejtësisë, dhe të shohim nëse ato katër shtylla do të zgjidhin diçka, apo do të shkojmë drejt një revolte që do të përshkallëzohet ndoshta edhe me grevë, apo edhe me hapa tjera që do të ndërmerren, ose, se të presim me syt nga qielli që Strasburgu do të lëshoj dorën dhe do të na vinë si një pako ato 20 ose 30 personat që ndoshta kanë ndjekur këto hapat ligjor, por që kjo pastaj është tamam me syt nga qielli, me shpresën e Zot themi ne, po jo zgjidhje që ndodh edhe s'ndodh. Drejtësia e vonuar është drejtësi e munguar. Kjo ka qenë, është dhe do të jetë. Kushdo që mundohet ta modifikojë këtë substrat mendimi, është gabim dhe është i destinuar të dështoj. Kuptova. Kërti edhe njëherë faleminderit, kënaqësi komunikim me ju, nëse do të kemë sërish në studio. Me kënaqësi.